Kandidati i Partisë Socialiste Ervin Ceca ka fituar zgjedhjet për kryetar të Bashkisë së Beratit duke lënë pas kandidatin e pavarur të mbështetur nga Partia Demokratike Pavlo Shkarpa. Rezultatet e shpallura nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve konfirmojnë fitoren e Cecas me një avantazh të thellë ndaj kundërshtarit të tij. Ceca mori 13.050 vota, thëndryshe 83.35% të votave, ndërsa Shkarpa mori 2.607 vota ose 16.65% të tyre. Zgjedhjet e pjesshme në Bashkinë e Beratit u zhvilluan pas largimit të ish kryebashkiakut Ervin Demo, i cili u zgjodh deputet në Kuvendin e Shqipërisë në zgjedhjet e 11 majit dhe më pas u emërua ministri i shtetit për pushtetin vendor. Ndërkaq Ervin Ceca ka mbajtur më parë funksione drejtuese në strukturat lokale dhe është pjesë e Partisë Socialiste prej disa vitesh. Ai ka qenë zëvendës kryetar i bashkisë, ndërsa ka mbajtur edhe detyrën e kryetarit të komanduar pasi Demo la postin vakant të kryebashkiakut.